Muaj gusht ka shënuar fluks të lartë të lëvizjeve në pikat kufitare të vendit dhe kjo e premte pati pikun më të lartë. Mira makina kanë përshkuar rrugën e kombit nga qytetarët e Shqipërisë, të Kosovës dhe të huaj që vinë për pushime në vendin tonë. Në doganën e Morinit përgjatë 24 orëve të fundit, mbi 6000 udhëtar kaluan në sportelet mes Kosovës e Shqipërisë. Fal marrëveshjes së lëvizjes së lirë nuk janë shënuar radhë në kufi. Në pushime po jam shënuar. Ku po shkonin? Në dorës. Kishte trafik, kishte rradhë. Shumë mirë keni rradhë. Në Shqipëri, ja? Pa. Sa të qëndroni? 90. Po shkonin për pushime? Po për pushime. Në çfarë vendi? Në dorës. A kishit rradhë, kishte trafik? Jo, deri këtu jo. Po këtu po. Sa pritet këtu? 5 minuta. Gushti mbetet muaj me ritmet më të larta të lëvizjes edhe në pikën kufitare të Kakavijës. Sipas shifrave nga Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit në Gjirokastër, numri i hyrje-daljeve në Kakavi 15 ditëshin e parë të gushtit ishte mbi 124.000 shtetas, krahasuar me rreth 128.000 të një viti më parë në të njëjtën periudhë. Pavarësisht shtimit të lëvizjeve përgjatë këtyre muajve, në këtë pikë kufitare nuk janë regjistruar rradhë në pritje si në palën shqiptare ashtu edhe në atë greke. Në funksion të menaxhimit të situatës dhe shmangjes së radhëve, numri sporteleve rritet në varësi të lëvizjeve.